En jag ser min motion, jag dimmer en sig en bok. Så kan pass gå, så ska vi pass bok. Hon är det. Kret familj nörst engagemen på en mjölis. Så ska jag kunna det tyra nu. Då är mjölin. Då är en pregaditen med ujet. Då ser man dvodgen. Rasaden är... Även dåsen är förvändas att då. Jag vill mer se mig med land. Ajo është pika më interesant, kafsh me pas shpi. Njëhet nga të gjithë si krye plaku i fshatit. 83 vjeçari nga fshati Fortesi i komunës së Rauvecit, përkundër moshës së shtyrë vazhdon të jetë shumë aktiv me punën e tij në bujqësi. Quhet se fet popaj. Dhe familja jeme mirët me bukësi, po unë se kry familjar tash jam përgjën. Përgjën, me jep një 100 euro qeveria mu, se s'kom pasu në mardhën e punë me shtetit. S'kom konë punë shtetit, kur? E mi konë internium të shka me Jugoslavim, jo në regël punë. Po kështu që tash të jetë djemë të i kom, edhe do i kom jashtë, mu më fërnizojnë me mjetë pak. A në vynë, së në vynë, ta më japin. Po edhe unë jëmë si bikëqyrës i familjes, ka pak edhe i fshatit, përse. O i qëtësun, aso i qëtësun, po mirë, po mire kalojmë. Mërdhonit e kemi raportet mire me fshatit, me mahali, me kushije, me kretë. Nuk ka problem. Safet Popaj një jeti ka kushtuar marjes me bujqësi, punë të cilën edhe sot e bën me shumë përkushtim e pasion. Shoti ka qenë tërësi bujqësi, unë mund, edhe për para edhe tash, po kemi kalu, për nuk ka qenë standardi i sotit. Standardi i sotit është fenomenal. Atëherë mi marrë me gjonë, me dhenë, me lopë, me misër, e kështu që i kemi dhënë rëndësi me bo frytin tone, ushqimin tonë, bio. Po ta si masa dalve, që pa dalin të moderne të reja, nuk bon me majtë ljopë, jo vje mërzimi majtë dhenë. Ajo është pika ma interesant, kafsh me pas shpi. E ki tomlin tonë, e ki bilmetin tonë, e ki qdo gjo tonën. Dhe ty njëherë kemi pas, ta, qëtoj kemi pas. Ta shë mjellëm mujnë maj. A keni orët të morë? Orët e tonë e kemi, mjellëm tonë ka e këte armisër, mjellëm grënë, edhe bojmë përgjësi popli bukën e vetë e bënë. Gjysa fshatit jemi qitë bëjemen. Gjysa fshatit gjithë? Gjysa fshatit thirëm popaj. Dhe jemi familje ngushtë. 100 shpi, 200 shpi, 300 shpi më bë popët, familje ngushtë. Po këtë popët mire me bëjsi, mas shumë t'i japën në rëndësi me spesë. Së është manë kërkesë spesi. Patatët të është kanë hinë formë. Edhe kepë. Tërësi fshatër këtë këj rafë që mushtë të është. Me qëto që i përmenda unë kepë, patatët, spesa, edhe furnizëm industritë, edhe poplinë. Dhe trektirë më të largë. E që ta specet që vinë për shtinë, janë të Fortesës. Fshati Fortesë dhe janë original. Së bashku me familjen e tij prej 30 antarësh, kultivojnë patate, speca dhe qepë. Një plomë tokë nuk është batalë. Gjithë e punojnë. Nuk duhet me këqyrë. Jo pashkojmë në Gjermoni, jo pashkojmë atje, të gjitha janë përkësisht. Ti meli fshatarve i Kosovës, to ka mu punu. Bukën nuk e zavendëson asgjo. Oshtë industrija, kërkot qdo loj industrije. Po buka është e para lënë për popull. Dhe në japëm më rëci, edhe mjellëm tokën krejtë. Dhe që ta shëm të shku në bashkë. Po hajta, apë nga të regan bashkë që shduke. Edhe pashkëm për mjellë e rasadin e specet, fidanet. Apë nga të regan edhe neve. Thank you.
pyetje është e rëndësishme. E na që jemi më shumë, ja dimë rëndësien bukës. Se ka pas kohë që s'kemi pas bukë. Unë e di. Ka pas 3 mujtë ditë s'kemi pas bukë. Ako në ja qeveria e Titës. Ne ka pas marrë njëherë bukën, drithin, dgashëm, një hamarë, kretë, një kilë, drithë nuk në lasë. Edhe i gjëzorë fëmija me lupi të rëbukë, mësme pasë këmë e marrë. Po e ko ka kalu i shala së kretë kur, e njën shtetin tonë dashë me i dharë rësi bukës. Po, kur do me ndigju këtë fjallë, më s'dini tokë batalë, se tokë a joni nuk është gorishtë, po prodhërësish pati si rafshë a bukë bonë. E bonë arënë, perimet, pëmët, kumëllën, dardhën, mollën, gjithë e i bonë, atër pëse me s'mi mjërë. E gjithë puna menaxhohet nga krye plaku, i cili ndajnë punët mes familjarëve që të gjithë së bashku të arrinë rezultate të kënaqshme. E këtu, jemi t'ju përgatit lehtë, i thëmë, për mjellën e fidanëve të spezve. Se si pëshini, këto janë pastruhe mirë, mes me dalë barojet, për ndryshe, ja shtrej prejën e shtalët në fundë, për me majtë nëzetë. Edhe tani dheve në qesëm si prisë, kërë që ja maruaj o pare atje. Mi që të rafshoj mirë, ja hedhëm rasadin e smezve. Dhe kështu që ajo, ku të bëhet në maj, është e përgatitur me dalë në teren. Mjelle ku të fillon, kretë familjen është angazhuar në punë të mjellës. Po, gjithë kush që ka detyrën e vetë. Duaj mjellin, duaj në përgatitur me ujit, duaj si ma të vogjën, rasadin e qeshtë, i vendosin e për vendë asa duhet. Kështu që ku të bëhet mramja, një 4 shi përfëndar. I mjellën. Do më thonë, për dy dit e gjysë një hektarë përfundar. Po profesion e kemi. Profesion. Dhe nuk këndroj ma dhe gjo. A ju si jo të ardhurat mira? Po, nuk kemi pa ta. Po, po. A jeni të knaqë të punën që e bërë? Me gjithse, në qitë vitë, akon, vetë materiali që në vynë e plehi, fara spesit. E nejloni i ri du të më bletash, pak pa në kushtar. Po. Dhe, te që tash ja 4.000 euro i kon shpenzue, për më përgatit për mjellën për këtë vit që i vjeqë. Po. A ju sil të ardhura të një të mira? Nuk muj me të thërë sakt, por nuk kanë kohëm. Nuk kanë kohëm, familjen e majë mirë, e veshëm mirë, nuk e lëmë për çdo gjahë ma në kuë, ishimin e bëmë tonë të mirë, kështu që shka mund të june, ma mirë në bërësisi me hindi kunde për puna. 83 vjeqari me një urit dhe pasionin e madhë për punën është inspirim për të gjithë fshatin. Veprimtaria e tij shërben si shembull frymëzimi për të tjerët, duke treguar se një dëshirë e vërtetë për punë dhe një lidhje e thellë me tokën mund të zgjasin përgjatë jetës. Ky ka përgjegjësi jashtëzakonshme. Ella ja hedh parë.